Pas mbritjes nga Italia të dosjes me 1800 faqe përgjime për grupin kriminal të drejtuar nga Moisi Habilaj, rezulton se nga viti 2015 nuk përmendet më emri ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri gjatë bisedave me santarve të bandës. Periudha e para dy viteve përkon me kohën e publikimit të lajmit se automjetin e pronësisë të Sajmir Tahirit, Audi A8, ishte shitur tek familjarët e Moisi Habilajt, duke mos i ndërruar pronësinë. ABC News ka mësuar se autoritetet italiane do të vazhdojnë hetimet për aktivitetin e grupit kriminal të drejtuar nga vëllezrit Habilaj, por gjithashtu në vëmendje do të jetë edhe implikimi personave të tjerë të përfshirë në trafikun e drogës, pa përjashtuar këtu edhe ish ministrin e brendshëm të asaj kohe Sajmir Tahiri. Disa ditë më parë, Prokuroria e Krimeve të Rënda kërkoi nga Kuvendi i Shqipërisë autorizimin për arrestimin e deputetit Sajmir Tahiri, duke ngritur ndaj tij edhe dy akuza për trafik narkotikësh, e kryer në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal, dhe e dyta, korrupsioni pasiv i funksionarëve shtetëror. Nga ana tjetër, dosja Habilaj vijon të jetë në proces nga pala italiane, ku priten edhe surpriza. Burime konfidenciale bëjnë me dije se autoritetet përtej Adriatikut pretendojnë se mes të arrestuarve si pjesëtar të grupit mund ketë edhe persona që do të fitojnë statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë, apo siç njihet ndryshe, të penduar. Hetimi për anëtarët e grupit kriminal të drejtuar nga Habilaj ka nisur që prej 2013-s.